Njaf, mori mankuar. Lere djalin. Mëre në dorë, sen e fendi. A nuk të pata thënë që të lije punë të shejtanit dhe të meri rrugën e Zotit, por zotrotes më dëgjove. Ja more vete në qaf. Tani as robi dhe as alaus të bëjnë do të derman. Zotrote duhet të di se shqiptari nuk zihet kolaj me dorë. Dashket e menati, eh? Pa e di që shtë kjo mëre, qa uri derit. A betarje e gjuë shqipe. Ne vijemi shqiptar. Shqiponia është vendi legjendave, i legjendës e Konstantinit, Rozafës e plotë tjera. Por ndërsa këto legjenda janë të ngrira dhe s'mund të prekësh dot, është endi gjallë një legjend tjetër. Atë mund të prekësh, t'i dëgjosh zërin dhe madhit apo gjafosh, e t'i urosh gëzuar 75 vjetorin e jetës së tij. Kadri Roshi, aktori që shkëlqen me 54 vjet jetë aktoriale, me 170 role dhe me dashurinë e jashtëzakonshme të miliona shqiptarëve. I lindur 75 vjet më parë në Balsh, i jetim, hamalë e qirak i Durrës, por tjerë kine maja në Tiranë në 1925, i njëti i fatit e qonë dhe trokas të duhet e teatrit kombëtar. Pionieri orëve të para në teatr ai ngjit një nga shkallët e lavdisë dhe bëhet një pasuri e dhyer kombëtare. Mundova hiç nuk tregoj. Dëgjoj këtu. Lodrat me mua lëri se të marr shpirtin, edhe pse po t'ja pa fat deri në darkë, të ngrihesh ka shtrati të dyshet në thuash, edhe shiko se nëzirin që sën fjallet të kupus qafën si të zobët. E të mbushu. Kadri Roshi është midis nesh, i madh dhe i pafund si një det i gjërë. Të vëklan dhe ekipi i tij përfiton nga rasti që të uroj sot artistit të madh i jetë gjatë dhe suksese duke qenë i sigurt se ashtu si deri më sot ka qenë dhe do ketë në ekranin ton një pasuri brillante. E para, e dyta dhe kryesorja, o mora me fabulet për mesajin e fuqishëm dhe jashtë zakonisht aktual që kam ato sot. Janë bëndryshë. Janë për 5, një qëri, janë pjesu për 5. Po që e tregoj sekretë bërë? Të ashtim të akon të falenderoj të gjithë miqt, dëshamirësit e miqt që si janë këtu, po janë edhe tuajt ata, që më kanë nderuar në mënyrë të jashtëzakonshme, me telegrame, me telefonata, me letra, brenda dhe jashtë, sidomos jashtë atë dheut. Ju jam mirënjohës dhe unë mirënjohjen e qmoj mbi çdo gjë tjetër, ashtu si urrej mos mirënjohjen. Ju faleminderit shumë, paqja e emrit që tu është përblej, kaq. Ju faleminderit. Shëndet, gëzuar. Shëndet, gëzuar. Kadri, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Kadri. Ju faleminderit. Kadri. Faleminderit klanit se ata kanë të parët që e bën këtë punë. Gëzuar. Bravo. Gëzuar.